Përsëri po vazhdoj aty me pyetjen e juaj. A keni ditur ju? Por unë nuk mund të ndjek dhe të përcjell çdo njeri, sepse nuk kem shërbim. Mirë, ju keni zëvendës ministër, keni në organet tjera të shtetit sigurimi Sigurisht shtetëror, njerëz edhe ju i funksionarë që keni vendosur dhe ka punësuar aty që po. duhet ta ndjekin atë Sigurisht, punë, nuk them se ju edhe jeni shërbimi. personalisht që ju duhet ta bëni të gjitha punë. Por kur unë i kompyt miqtë e mi, shokët e mi në Kosovë, përse ju nuk ndërmorët hapa për parandalu? Tha në kanë ikur edhe ne nuk kemi ditë. Ka ndërprerë çdo kontakt me ne. Dhe sigurisht ato më kanë vepruar në fshehtësinë më të madhe për të deportuar në destinacion. Kush i ka quar në destinacion? Unë nuk jam hetues dhe nuk e di lëndës se si zhvillohen. Kush kanë qenë ata që i kanë furnizuar? Unë nuk jam pjesë e hetimeve. Apo. Mirë po. Këtu kemi një situatë cilën unë edhe duhet ta përshkruaj. Thotë në rastin e 9 majit, në mëngjes. Po, unë deshat ju